Përshëndetje, shikues e Klan Kosovës. E dilja sotme fillon me një intervistë. Mysafiri i sotëm nuk do prezantim. Profesor Hajredin Kuçin e njihni të gjithë. Për me tepër se një dekadë ka qenë njeriu kryesor përmes cilit është dhënë ligjërimi politik i Partisë Demokratike të Kosovës. Tërheqja e tij nga vijat e frontit politik është interpretuar në mënyra të ndryshme. Kthimi i tij do të interpretohet në poaq, në mos me shumë mënyra se sa mungesa e tij. Por të vërtetat për dyja mund t'i thot vetëm profesor Kuçi. Ta sot në kam kënaqësinë që për këto dhe shumë çështje tjera ta kem në bashkëbisedim për rreth një orë profesor Kuçin dhe natyrisht edhe numrin e tij ose kthimin e tij më njëherë mas kandidat për kryeministër zotit Kadir Veseli. Zoti Kuçi, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën edhe për prezantimin që bën. Atëherë u mundova që realisht në prezantim ta përshkruaj të vërtet edhe për atë ligjërimin politik në Partinë Demokratike për 10 vjet, edhe për mungesën në këtë 2 vjeç. Faleminderit, ndoshta e para ka qenë pjesa e asaj që unë kam qenë i ekspozuar përballë media, me bën një qendrim që ka qenë i strukturuar në Partinë Demokratike të Kosovës. Ndoshta unë kam qenë vetëm ai që eksponuese përballë media, por përndryshe ka qenë mendim i Partisë Demokratike dhe jemi lumtur për atë kohë. Më them që kemi shpreh qendrime të qarta përballë zhvillimeve politike në Kosovë, qendrime të forta, kuptim pozitiv për vendin dhe duhet të them që jam krenar për atë pjesë tjetër dhe besoj ka qenë pjesë më dinamike jo vetëm e imja jetës, jo vetëm e Partisë Demokratike të Kosovës, por do ta them me bindje të plot pjesa më dinamike e zhvillimeve politike në Kosovë, në historinë politike të Kosovës. Dhe nëse i shohim ato vite me zhvillimet që kanë qenë dinamike e tej madhe, por në anën tjetër kanë qenë edhe zhvillime më rëndësi jetike. A jeni zgjenuar, zoti Kuçi, për këto 2 vjet e së qeverisjes, ka pas sfidat ndryshme, sidomos rreth dialogut, paqartësi, pakuptimsi, jo, unë që situatë të re karshime ndërkombëtare. Bata nëse më lejo ta them, ju edhe unë jemi një gjenerat që na simi zgjënjy prej Kosovës kur ka qenë Miloševiqi. Domethënë këtu edhe kur ka qenë Kosova për shumë kanë pa shpresë, ne jemi munduar ato edhe në Union Studentëve dhe në botën e re dhe në universitet kudo, unë nuk zgjënjehem let. Domethënë, ajo që do të them edhe këtë që përmendet me kthem, unë nuk e jam prej atyre njerëzve që komentojnë që politikën e kam jeta vdekje se kam deri në fund të jetës, ashtu prap nuk mendoj edhe sonte. Unë kam menduar që vjen një moment kur unë cili duhet ta lëshojmë një radhë. Edhe kam menduar që pas një kohë do të vijë një gjenerat tjetër që duhet i kryej punë me rëndësi. Nuk them që s'kan ardhur më të mirë se sa ne, por që do të them kanë qenë 3 momente që jam aktivizuar, se unë prej po e quaj prej një aktivi politik, kam kaluar në një vrojtues aktiv të politikës, nuk kam qenë sikur që e thot Platoni, jam qenë politike si çdo njeri tjetër, por nuk kam qenë as interesuar, në anën tjetër kam bërë aktivitet brenda partisë, por jo interesuar që të jemi eksponuar përballë media. Prap nuk do të jem ai para 10 viteve, se Kosova nuk është e tillë dhe pozicioni im. Por kanë qenë disa momente që unë kam menduar që kthehem, e para mendoj që zhvillimet politike që po e presin Kosovën ose që do të jenë në Kosovë, veçanti që ka të bëjë raporte me pozicionin politik të Kosovës, me përmbylljen e shtërndërtimit, me çështjen e dialogut dhe me çështje të tjera që kanë të bëjnë me demokratizimin, nëse më lejo ta them, të Kosovës, veçanti ato që kam quajtur unë evropianizimi i Kosovës, ka nevojë për eksperiencën time dhe këtë eksperiencë e kam vënë në dispozicion që e ka çmuar edhe Partia Demokratike dhe kryetari Veseli. E dyta, ka qenë një moment kur Partia Demokratike po bën reforma rrënjësore, për mos me thonë po bën një transformim bukur të dukshëm. Dhe se një prej themeluesve të Partisë Demokratike, një prej barzëve, prej shumë barzëve, të proceseve më rëndësi për Partinë Demokratike dhe Kosovën, nuk ka mund pashtu të jem vrojtues pasiv dhe nëse është kërkuar që të jap mundësinë e kontributit tim të eksperiencës time edhe për këtë tranzicion, po ashtu jemi i gatshëm ta bëj për partinë. Dhe e treta, edhe kandidimi vetë kryetarit Veseli, duhet ta them, era e parë që kryetari i partisë tonë, pas ndryshimit nga kryetari paraprak zoti thotë që po jetë kandidat për kryeministër. Dhe ne secili prej nesh, kapacitetet tona, mundësitë tona duhet t'japim mundësi projektit e tij, dhe po them jo vetëm personaliteti i zotit Veseli, por edhe projekti i tij për qeverinë e jashtme të Kosovës kanë qenë një prej shtytësve që të jenë pjesë e këtij procesi. Natyrisht do të jem gjithmonë i kujdesshëm që ta mbrojmë interesin e vendit, do të jem gjithmonë ai që
ju e përmendet ndoshta kuptimin, po që trompetim politik të Partisë Demokratike, po unë do të jem tash kësaj radhe, ai që do ta mbrojë interesin e Kosovës dhe kur jemi bindur që është interesi i Kosovës, nuk do ta vënë pa interesin askujt tjetër. Mirë, kur fola për ligjërimin politik, gjithmonë e kam parasysh se ke qenë në front të situatave, por gjithmonë ke qenë njeri dytë me momentet caktume, edhe jetë tërhequr nga ai po themi ballavaçimi frontal. Por ke bërë gjërat të cilat kanë qenë pa mundura të bëhen në një pozicion ose në një pozitë krize. Gjithmonë ke qenë e kam bërë me vetdije. Shikoni se jo vetëm desha te kthimi, tash te kthimi. Nëse ndryhet vetëm atë pjesën, për hir ndoshta e kam bërë me vetdije të plot, unë kam menduar gjithmonë që kur e ke dikant përpara, në atë kohë Partinë Demokratike, do mund të them që më kanë bën nder, se unë jam nën kryetari i partisë për vitin 99, do të thotë në kohën kur jam vënë kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, në 27 vjeçar, para shumë njerëz me autoritete morale kombëtare, të shërimtare ka qenë nder për mua, por pastaj unë gjithmonë kam menduar që unë duhet të jem ajo diga e parë e reflektimit, por të jem shumë mirë njohës përballë mediave, të cilat kanë qenë vazhdimisht mbështetëse, kanë qenë mirë njohëse, po duhet të them edhe unë kam qenë ai që kam transmetuar ato që kam menduar, dhe po ashtu nuk ka ndodhur. Jem falenderues shumë që asnjëherë më demantu Partia Demokratike e Kosovës, por po ashtu nuk ka ndodhur që t'jap premtime të cilat nuk do të bëhen pastaj realitet. Unë mendoj që tash jeni kthyer në po aty ku ishit dikur, në numrin 2 të pozicionit politik në listën zgjedhore, dhe a do thotë kjo që Hajredin Kuçi është kthyer në frontin e betejave dhe ligjërimit politik, dhe kjo do të thotë që ikja nga librat dhe ligjërimi në fakultet, dhe si do të duket tash pas këtij pushimi zhurma e garës politike, se kjo është megjithatë një rikthim i cili ikja nga komoditeti në një garë që para shumë Shikoni, e para në numrin 2 një mirë njës, edhe kryetari i dhe Partisë Demokratike, se është një kontribut i çmuar që ta japin mbas 20 viteve, por nuk e kam kërku. Numrin 2 jam shumë i sinqert dhe për mua numri është irelevant. Në këtë rast, edhe 190 kisha pranuar pas një problem kur të pranoj si garë politike. E dyta, do të punoj për sa kam hapësirë politike në ambienti ku krijohet, edhe në Partinë Demokratike, edhe në institucion dikun tjetër. Por nuk do të jem ai që do të ngarendi për punë të tilla. E treta të jem pak sa po foli popullorëshe, nuk se rën pleshni nuk bëhem. Do të thonë nuk do ta shihni Hajredinin e para një kohë. Hajredini tash më shumë mund të kontribuojë me ide politike, me qëndrime politike, por betejat politike, ato konfrontimet, unë edhe ashtu si kam bërë kurrë individuale me njerëz, do të kem konfrontim të ideve, të mendimeve, dhe më shumë do të jap kontribut për kryetarin Veseli, për Partinë Demokratike, nëse jem kuvend edhe aty, po jo ndonjë luftarak, po them thojza, ajo që do të jem eksperiencën time, edhe ato që i kemi bërë mirë, edhe ato që si kemi bërë mirë, do të mundohemi të transmetuar mirë më të mirë të mundur dobitë e vendit. Por do ta mbroj edhe dinjitetin tim, autoritetin tim, edhe individual, edhe qëndrimet e mia kur përputhem interesat e Kosovës, nuk do të ketë asgjë tjetër në mes. Mirë, po ju citoj me që përmende edhe idealizmin edhe idenë politike. Ju në një intervistë në fund vitit shkuar keni thënë se largimin tuaj nga politika ditore e kanë ndikuar zbeja idealit politik dhe mungesa e luftës për ide, si dhe keni nënvizuar, po citoj se ju shqetëson mungesa një vizionit qartë për vendin. Kthimi juaj vjen një vit pas kësaj deklarate, të e keni thënë në një intervistë. Çka ka ndryshuar Hajredin Kuçi në këtë kohë që ka shtyrë të kthehet me gjithë këto faje ekzistuese në skenën politike, po them kështu, cilat janë fajet e Partisë Demokratike dhe partive tjera politike, dhe cilat janë fajet karshi mezhve ndërkombëtar që kanë ndikuar që kjo politikë të jetë ndryshe në këto vite sa keni munguar. Unë thash pak më herët se kam qenë drejtues aktiv i politikës, natyrisht në strukturat e Partisë Demokratike ku kam marrë pjesë, por në mendimet politike, qoftë ato që kam dëgjuar, kam lexuar apo në bashkëbisedë me njerëz. Më le të them që asnjëherë dhe sot po e them, në momentin kur politika nuk është ideal, por është profesion, unë nuk e kam profesion politikën, dhe këto e them edhe me ditë që asnjë votë se marr, edhe me ditë që kur nuk bëhem deputet, nuk e kam logjikën e profesionit në politikë. Edhe unë mendoj te Weberi kush e ka të qartë, e ka etikën dhe profesion, po s'po duhet ty në elaborate të rënda. Ajo e dyta çka duhet them. Unë mendoj që Kosova në një moment caktuar tash ka nevojë për, unë e them, për konceptin e vizionit politik.
Edhe këtu isha 3 kategori, isha politikanët, që dasht e pa dasht përmes tyre është vendimarrja politike, isha intelektualet, kudo që mund të jenë, cilindër parti dhe pa parti fare, dhe unë isha mediat. Bili këtë kategorinë e fundit ndoshta është të barazvlefshme, edhe me këto 2 kategoritë e para, për mos me thonë momente të caktuara edhe përpara tyre. Unë kam bindjen e plot që edhe digitalizimi i mediave, format e ndryshme, natyrisht dinamizmi, teknologjia moderne, kanë bërë që idetë politike s'mundesh me menaxhu më njëri. Duhet ta pranojmë se mundesh as vendin me menaxhu mos si përpara, edhe nuk mundesh me menaxhu as familjen si përpara. Teknologjia moderne krijon mundësi që ne ta fitojmë një ide çka po ndodh tash në New York diku tjetër. Çka i bie kjo? Kjo bie që unë kam thënë një rast kur ligji si bie tamam një populli, duhet të ndryshojë ligji i popullit. Dhe në këtë rast duhet të ndryshojmë ne përballë kërkesave të qytetarëve po dhe të botës demokratike. Përpara, unë e di që kemi pas bashkëpunësim të mirë, po që me media dhe kanë kontribuar shumë, mirë njës. Por më shumë kanë shku mediat dhe i kanë pyet politikanë çka po ndodh, dhe unë kam përshtypje që vitet fundit më shumë shkojnë politikanë dhe pyesin mediat çka po ndodh në politikë. Ata mund të jenë të bashkëdyszuar, dhe është mirë, dhe intelektualt, mendimi intelektualve është shumë rëndësi për konceptin. Realizim do të jenë njerëzit që fitojnë legitimitet demokratik, s'ka demokraci në një tjetër. Demokraci mund të jesh përshkruesi më i mirë i botës, shkrimtari më i mirë, po vendimarrjen duhet ta kalosh përmes institucioneve. Dhe në këtë drejtim mendoj që duhet të ketë një trekëndsh po e quaj. Politikanë duhet të jenë më të hapur në koncept. Nuk është shumë rëndësi partia politike sa më rëndësi koncepti ose vizioni për Kosovën. Ju përmendet partneritetin ndërkombëtar. Nëse një partneritet ndërkombëtar ndërtohet mirë ose keq, nuk i takon ajo vetëm një partie politike. Është diçka që ndodh për gjenerata që ende s'kan lindur. Nëse ne bëjmë një marrëveshje ndërkombëtare, nuk i takon një individi një partie politike. Edhe kjo është një punë më e madhe e përgjegjësisë se sa që mund ta bëjmë si individ ose si parti. Dhe e dyta, intelektual, edhe satri besoj secili e din, po përfshi prej akademisë shkenca, universitet dhe tjerë, nuk mund të jenë vërtetues pasiv të fateve të kombit. Ai thotë satri janë përgjegjës për të kaluar tashmë në të ardhmen e kombit. Nuk mundet bile thuhet historia e bën të përgjegjës ata të përgjegjshmit. Dhe më i përgjegjshëm është një intelektual përballë obligimeve kombëtare se sa mund të jetë me shumë kontribut për një bari, me shumë respekt edhe për punën që e bën ai, por intelektuali nuk është shkolluar vetëm më 2 orë mësim. Po më dhon kontributin. Dhe e treta mediat. Media duhet ta bëni seleksionim. Unë kisha ftuar seleksionim për politikan. Le të shkojmë me seleksionim Darwinit negativ për secilin prej nesh. Por për vendin, për konceptin, për ADN-n e Kosovës nuk duhet bëjmë seleksionim negativ. Ne mund të themi që Hajredin Kuçi nuk vlen për këtë dhe këtë, po çështja e Kosovës vlen për këtë dhe këtë. Edhe nuk duhet ta krijojmë logjikën e shtetit që mos ta duam. Unë kam bërë sidomos jashtë kur del, ti keni përshtypje që vi edhe nga njerëzit këtu, e di që vendi ynë ka nevojë për më shumë reforma, ekonomi më të mirë, rëndëligj më të mirë, integrim evropiane, arsim shëndetësi, gjitha e dim këto. Por nuk mund ta mohojmë që Kosova është shtet, nuk mund ta mohojmë që kemi arkitekturë shtetit, nuk mund ta mohojmë që kemi infrastrukturë të barazvlefshme me rajonin dhe duhet ta ndërtojmë konceptin çka po don. Nëse vitet e ardhshme, dhe unë po e quaj, unë jam i bindur që Partia Demokratike do të fitojë, dhe zoti Veseli, edhe i ka vënë konceptet, por po e them që qeveria e ardhshme do të jetë qeveri që duhet të mendoj për Kosovën, për qytetarën e saj, për kufijtë e Kosovës, po duhet ta mendoj çka mendon edhe Brukseli dhe Washingtoni, dhe nuk mundet. Po e them në një vend vogël, çfarë është Kosova, me një breshësi, qoftë edhe ato të dilemave të disa shteteve për shtetësinë tonë, dhe pastaj mos mendojmë shumë çka mendon Brukseli dhe Washingtoni. Arsyeja kryesore është vetëm që kemi ardhur deri këtu me këta. Pra nga buron kjo arrogancë tash në politikën e Kosovës. Po ne jemi shliru. Dhe që në momenti ku shlirohet njeriu, shikoni, është qenie njeriu, thuhet njeriu që është në mbijetesë e mendon vetëm atë problem që ka. Njeriu i lirë pastaj fillon me menduar edhe për gjëra tjera që në momentin e caktuar mund të mos i duken shumë interesante. 3 gjëra që besoj politikën evropiane edhe Kosovën janë duke rëndu, edhe më herët për vitet fundit veçanti është populizmi, është ekstremizmi dhe nacionalizmi. Unë jam për me majtë këtë tretën. Nacionalizmi na duhet, jo në kuptimin e shovenizmit ose të tyre tjerave, por na duhet derisa të rregullojmë raportet me fqinjtë tonë. Por populizmi duhet të jetë më racional. Unë e di çka është me fitu një por vota, por mos e harroni një fakt. I fiton votat, por nëse nuk i realizon pritjet e qytetarëve, dëshpërimi do të jetë më i madh se sa ato që ke pas më herët. Dhe besoj që askujt i interesant që për një mandat, që po shihni që mund të jetë 2 vite, gati asnjë qeveri nuk e vazhdoi mandatin deri në fund, pastaj të humb tërë autoritetin që ka ndërtuar me vite tëra. E dyta të ekstremizmi. Idetë ekstreme, cilat do që mund të janë, qoftë me karakter etnik, qoftë me karakter religios, qoftë me karakter të ideve të tjera nga njëherë ideologjike, që ende nuk janë shprehur në Kosovë, por megjithatë ato janë gjallë dikun, këto duhet të neutralizojmë, se ky kombet e vogla kanë probleme me këto, dhe fundit të nacionalizmi.
Puna kryesore e Kosovës është ta definoj interesin kombëtar, pastaj ta mbroj. Mirë, te ky definim, para se tim te ky definim, po flasim për Partinë Demokratike, i cila i ka pas disa mandate, këto 2 mandatet e fundit në qeveri. Pse mendoni që rikthimi dhe Partia Demokratike në këtë moment mund t'i fitoj zgjedhjet, duke jashtë këtij PR-it i cili i duhet secilit njeri të një partie, pse Partia Demokratike duhet t'i fitoj zgjedhjet dhe një parti tjetër jo, dhe pse duhet ta ketë një mandat tjetër? Që unë do t'i them 2-3 arsye. Unë nuk kam bindjen që veç Partia Demokratike bën mrekullit në vend. Por për marr 2 sende gjatë të kaluara dhe një që mund të jetë për të ardhmen. E para, nëse shikoni historinë politike të Partisë Demokratike të Kosovës, të njerëzve të Partisë Demokratike të Kosovës, legitimitetin që përfaqësojnë ata, legitimitetin historik, politik, moral, profesional, nëse merrni listën e Partisë Demokratike, unë po them, nuk janë burrat ose gratë më të mira të Kosovës, por pesha e tyre është më e rëndë si secila peshë e secilës listë Partisë Demokratike. Që po e bëjmë, nëse folim në peshën në kuptimin e kontributit kombëtar. Po e zëm, kemi njerëz që identifikohen me luftën për liri. Por mendoj që Zoti Veseli ka qenë edhe e prur më i madh si ata, po e quaj krye veteran në raport me ta. Nëse marrim me kuptimin e autoriteteve morale të kaluara, është djali Adem Demaqit, djali Ukshin Hotit, do thotë e kemi rrit një traditë, duke mos thënë që veç me ne ka filluar gjithçka dhe ka përfunduar. Nëse marrim kuptimin e profesioneve, pa edhe po marrim në ekonomi, unë mendoj që Zoti Bedri Hamza për njerëz më të mirë që mund të ketë Kosova, po njëkohësisht mendoj edhe të tjerët që kanë punuar dhe punojnë më herët në Partinë Demokratike edhe profesione të tjera. Por çka do të them, merr vetëm një periudhë. Analizë, njerëzit besojnë nuk e kanë memorin as shkurt. 2007 kemi fituar zgjedhje me 8 janar 2008 kemi filluar qeverinë, deri në qershor 2014. Pastaj ka qenë pjesa e vdanë kështu me radhë. Merr në dinamizmin politik. Kur Kosova ka pas dinamizëm më të madh? Merr në dinamizmin e zhvillimit infrastrukturor. Ne kemi bërë Kosovën bashkë me të tjerë, por ne kemi qenë lokomotiv, shtet, kushtetut, ligje, infrastrukturë, autostrada, aeroporte, shkolla, gjitha. Gabimet? Natyrisht kur i bën gjitha këto punë. A e dini partitë politike që po udhëheqin në komunë po e vrehet një gabim. Nuk për mos harroni në fakt në botën moderne, gabim me shtetin s'kemi bërë kurrë. Edhe kurrë s'do të bëjmë gabim me shtetin. Gabimet janë individuale. Ne jetojmë kohën e shekullin 21. Komunizëm dënimet kanë qenë kolektive. Tash edhe vëlla me pas, edhe djalë me pas kur i kam bitat moshën madhore, nuk je përgjegjës për veprimet e tij. Por ajo çka duhet të them, merret 2014 deri sot, kur PDK nuk ka qenë lokomotiv. Ka qenë në qeveri, por jo lokomotiv në ngjarjeve. Kur ka pas stagnim? Unë kam qenë në qeveri 2014-2017. Asnjë dilemë dhe asnjë presje nuk e heke për bashkëpunimin që kam pas me zotin Mustafa. Por unë po e them një fakt. Dinamizmi i veprimeve ka qenë më ngadalt. Unë çka duhet të them? Pritjet që janë për po e quajmë mas 6 tetorit. 7 tetorin mëngjes do të na zënë sot secilin. 7 tetorit do të na zënë me shumë obligime. Në radhë parë për ballë qytetarëve, në radhë dytë për ballë partnerëve ndërkombëtar. Edhe këto 2 obligime po e quaj, duhet të harmonizojmë në atë mënyrë që gjithë së bashku, por mbi të gjitha, lokomotiv, kush i udhëheq. Ato është shumë e rëndësishme. Pse ke bindjen Shikoni në vitin. Pse ke bindjen që pa Partinë Demokratike nuk kryen procese të mëdha? Megjithatë e ki një lloj sentencë e cila e ki prej vitit 2004. Që po ta them kështu, është vërtetu. Unë po ta them, e kam thënë më herët, unë po e zëm një mik që unë po e them vetëm një mik, që s'po jep emrin. Në vitin 2007 e dha një intervistë do të shpallet pavarësia me datën kaq. Në kohë ditore titulli. Dhe unë i thash, ju do ta shihni shpalljen e pavarësisë nga televizioni. Shikoni në këtë vend ka shumë legitimitete, po legitimiteti i Partisë Demokratike. Unë 2017 ne kam thënë që nuk ka marrëveshje me Serbinë pa një konsenzus nacional. Edhe pa lidhjen demokratike. Veçanti kam thënë pa lidhjen demokratike. Po, vërtet është, po. Do më po them sonte, nuk ka marrëveshje mas 6 tetorit, pa konsenzus nacional, 2 konsenzus janë e para sa më i madh i mundur dhe i dyti domosdoshëm kushtetues. Ne kupton konsenzus nacional, zakonisht konsenzusin nacional e ke lidh prej 2004 me 2 parti, Partinë Demokratike dhe Lidhjen Demokratike. Po shikoni këto janë 2 identitete, secila janë po e quajmë surrogatet e të tjerëve. Nëse merr si identitete, mos mendoni që një parti politike mund ta bëjë një marrëveshje dhe marrëveshja do të flajë, si thuan fjalën popullore, nëse njëra prej identiteteve nuk e pranon. Dhe unë në këtë drejtim e them, ne mund të kemi parti, mund të bëhen tjera të ndryshe, por në momentin e shndërtimit, Partia Demokratike është parti që identifikohet me lirinë e Kosovës, kemi qenë parti që identifikohet me pavarësinë e Kosovës, edhe tani pavarësi që është koha shndërtimit, një proces i tretë. Unë atë e kam qenë 2007 në traktat i paqes, kam pasur reagime edhe prej mediave.
Çka po mendon këtu, po them prap. Traktati i paqes duhet të mbyllet me konsenzus sa më shumë të mundur. Unë kisha pas dëshirë me pa aty edhe vetëvendosjen, edhe nismën, edhe AKN gjitha. Por ai çka do të them, dy konsenzusin e para sa më i madh i mundur nacional, me identitete, dhe dyta kushtetues. Nuk ka marrëveshje për territorin, për paqen, për financat, për obligime tjera ndërkombëtare nëse nuk e ke 80 vota në kuvend. Edhe kush po mendon që mund ta bëni një veprim të tillë, përveç, domethënë asa atyne kushteve që i ke përmend nga viti 2004, edhe këtë është shenjë edhe si çështje procedurale edhe të votave. Dy çështje, unë po them e para është konsenzus kushtetues, i domosdoshëm. Mund të krijojë iluzione që thotë mund të ta bëj asnjë njeri në këtë vend, demokraci s'ka një individ që mund të bëjë veprime të tilla, marrëveshja duhet ratifikon në kuvend, ratifikimi është i qartë me kushtetut. Edhe çdo ratifikim duhet të bëhet në mënyrë kushtetuese. Në anën tjetër, duhet të jenë edhe legitimitetet. Shikoni autoritetet morale që ka ky vend. Unë mendoj që njerëzit më eminent edhe qestion politik. Unë mendoj që duhet edhe për marrëveshje edhe familja Jashari, edhe Zahirit, edhe Haradinat, edhe kushte tjetër, edhe komandant. Shikoni, unë nuk po them që ata duhet votojnë. Nëse bëhet referendum, po duhet të them që duhet merren edhe legitimitetet. Edhe Sulejman Selimi edhe tjetri, logjika ime pse po them këtë. Neve na vjen një marrëveshje. Jo vetëm që ne shkruajmë para fakturë ndërkombëtar, por një marrëveshje që nuk na prish kohezionin nacional. Unë kam dy çelësa të suksesit. Je një prej atyre njerëzve të cilët ke marrë pjesë në ndërtimin e kushtetutës Kosovës, kushtetutshmërisë, demokracisë dhe kthehesh në një vendim në një marrëveshje me prapari feudale. Ta them një mendimin, pse po e them këtë? Unë jam bukur real politik. Shikon, kur them real politik, unë punim me ata që kam tavolinë. Edhe unë du me fitu legitimitetin. Shikon, legaliteti që është tjetër, unë du ta fitoj legitimitetin. Unë, kur jam membru kryetari Komision Kushtetues, kam pas dilemë vetë dhe në familjen time. Baba im ndjem ka thënë asfat e punë tjetër, si është historia politike njerëzve që merreshin me kushtetuta jo e mirë. Dhe unë takimin e parë kam bënë në Skënderaj. Dhe jo rastësisht kam thonë kushtetuta e Kosovës është shkruar prekazi. Unë e kam ditë çka kam thonë. Më thonë pse po them këtë? Është sublimim. Kushtetuta marrëveshje politike pra? Njerëzit pajtuan që është me menaxhu shtetin. Dhe unë s'po du me pas asnjë njeri në rrugë ditën që bëj marrëveshjen. Ky është udhëhec i mirë. Baton, besoj gjithë ne dim. E ruan harmoninë në shtëpi, paqen në fqinjet. Asnjë zë kundër nuk kisha pas dëshirë me pa në Kosovë, kundër një marrëveshje eventuale që për Kosovën. Dhe kjo është lufta që duhet të shpenzojmë energji. Unë e di që thotë jo është mund të jetë e tipit jo shumë demokratik, jo shumë institucional, e di këtë. Por po ashtu e di që Kosova funksionon pak më ndryshe. Dhe sot po e marr një shembull shumë të thjeshtë. Unë e di dhe i kam thënë gjyqtarëve kur kam qenë ministër, mos japni dhuratë kanunit për kodin penal. Por e di që japin kanun. Dhe sot, nëse dikush e ka një dele me shkel dikun, ma të lash e ka me zotin e deles, mu marrë vesh me to se me gjyqtarin. Po kjo dënë kohë. Dhe tranzicioni që në kuptën? Tranzicioni për mendimin tim janë dy gjëra interesante. E para më bin kokë që si e mirë, dhe duhet më ndryshu dhe dyta që shumë rëndësi. Prej një demokracie të brisht, institucioneve jo të plota, me kalu një institucione funksionale. Kur të janë këtu institucionale, pastaj ti nuk i të lashe. Po si me kalu këtë? Për me kalu këtë fazë, marrëveshjet janë pajtim, unë du me pas problem në marrëveshje veç me Serbinë, me kërkon Kosovë. Mirë, që pyes diçka për PDK-n dhe Kadri Veselin kryetar, ju keni deklaruar se ai do të ndërtoj vizionin për vendin. Kjo ishte një farë mënyrë dhe kërkesa juaj kohë me parë. Duke qenë numrin 2, a mendoni që kryetari i Partisë Demokratike e ka ndërtuar këtë vizion dhe cili është ky vizion që t'ja shpjegoni edhe votuesve, edhe njerëzve të Partisë Demokratike, pse jo? Shikoni në kohën kur ka ardhur zoti Veseli kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, PDK ka pas një identitet të fortë. Dhe ardha çdo identiteti tjetër kërkon derisa të bëni lloj ngjizje. Jo që s'ka qenë i konceptualisht i ngjizur me PDK-n, por mendoj që tani më ai identifikohet me PDK-n dhe PDK me ta. Tani më ka ndërtuar dhe po shifin opinionin publik që hera e parë që ndërton një vizion. Për mu, përveç afinitetit personal që mund ta kem me dikën, për mu vizionin bashkon me dikën. Dhe unë du të them që unë kam mish në parti tjera politike shumë të mirë. Jo të mirë, po super të mirë i kam, por vizionin politik e kem pak më ndryshe, si në ekipet futbollit që mund dikush me dikën tjetër. Si e ka ndërtu vizionin për vend, nëse mbjoj ta them. Dy çështje që unë i besoj në vizionin e tij. E para orientimin e qartë propagandimor. Dhe për mua shumë rëndësi një lider politik i partisë më të madhe, politikën vend me pas orientim propagandimor për vendin. Dhe e dyta, me pas menaxhimin, raport me vendin me qasje të barabartë,
pa e marrë parasysh subjektin politik që mund ta ketë. Dhe ju nëse shihni konceptin e fundit, ideja që mund të jetë diku ju ka duk futuriste. Unë e kam qytë ide inovative. Pse po e them inovative? Ideja inovative që po thot luftën kundër korrupsionit, rend dhe ligj. Unë që luftë për rend dhe ligj. Pse po them inovative? Idetë inovative, për sa kam lexuar, duhet të kenë 3 karakteristika. E para duhet të jenë treja, e dyta duhet të jenë diçka dobishme për shoqërinë, dhe e treta duhet të jenë befasi. Kur them treja, o dënia të janë kush jam marrë eri. Ka qenë ide më herët, por kjo është e re që hera e parë. Dikush po e thotë jo po e përdori kundër kundërshtarëve politik, por po e vën një kod moral. Po thuaj që po thotë po e përdorim për vetes dhe për të tjerët. Dhe narracioni ka ndryshuar. Kjo është befasia, domethënë. Jo, kjo mendoj që është e para si e re. Se gjithë përpara kanë thonë ti je i korruptum, ai tjetri i korruptum. Por kur kush ka thonë hajde të bëjmë narracionin e vendit. E dyta çka është beson për mua e dobishme. Është dobi shoqërore. E para mos më leju me thonë shteti po dështon. Nuk guxojmë me thonë që Kosova është shteti i dështuar. Por kjo është edhe për brenda, për besimin e qytetarëve, por edhe për partnerët ndërkombëtar. Edhe e treta që unë po ashtu besoj befasi. Befasi që Partia Demokratike po thotë që unë po bëj. Që unë po si mund ta bindni dikën se Partia Demokratike ka qenë në pushtet që nga viti 2007 dhe narracioni ose rrëfimi për kundër korrupsionit. Shikoni, si mund të jetë i besueshëm, me çka ndërtoni këtë besueshmëri se ju po thoni që kjo është inovative dhe e besueshme. Inovative edhe dobishme. Edhe e dobishme gjithsesi, po këto dyja janë karakteristikë. Shikoni. Po inovacioni për korrupsion, kundër korrupsionit nuk që po marrim vetëm një fakt. Jo, është inovative, hera e parë. Shiko, hera e parë partitë politike jo që po e pranojnë direkt, por megjithatë punon dhe ideja u shpërnda. E pa që partitë indirekt tash edhe tjerat po thonë ne kemi prioritet rendin dhe ligjit, luftën korrupsion, krim të organizuar, e pa që edhe tjerat po krijojnë dekode morale me thon listat tona, mbile po shtyhen para media, jo është thjesht njerëz të akuzuar, nuk ka qenë betejë. Edhe po e them një fakt. Asnjë njeri nuk është i fajshëm derisa nuk ka gjykim të formës së prerë. Ky veprim më shumë si kushtetuta. Kushtetuta i garanton cili do qytetar që është i pafajshëm. Me prezumimin e pafajësisë, Konventi Evropian i garanton cili do. Kjo nuk ka stigmatizim. Do kisha dashur njerëzit e media e drejtësisë mos ta keq përdorin këtë. As nuk ka stimulim për ata mi dënu, as nuk ka destimulim me veprim kundërshtim me ligjin. E çka është më rëndësitë e barazia para ligjit, se mendim këtë fjalë shpesh. Unë mendoj që janë 3 karakteristika që zoti Veseli ka të qarta. E para për punën, për veprimin e njëjtë, me qenë procedura e njëjtë, vendimi i njëjtë. E dyta, cili do njeri që ka bërë shkelje ligjore të ballafaqohet me ligjin, duke dhënë mundësi drejtësisë me shku deri në fund, por duke respektuar drejtat të njerit. Dhe e treta, cili do njeri që se ka shkel ligjin, mos më friksu. Mos me thonë vjen dikush në pozitë ose në pozitë dhe pastaj bën ndryshimin e gjendjes juridike. Nëse krijojmë këto 3 postulate, së më rëndësishme sistemin e drejtësisë. E di këto janë këto idealiste pak, po bodan edhe boda që thosh krejt e ka kulminacionin e demokracisë dhe sundimin e ligjit ka si pëngjesë. Mas pari është ideja. Dhe atë bëjmë një ide, pastaj të bëjmë parim të shoqërisë. Nëse bëjmë parim, atëherë mund të ketë devijime të vogla, po jo devijime që mund ta dëmtojë shoqërinë. Dhe mendoj që pastaj zoti Veseli ka një qendrim të qartë raport me ekonominë. Shikoj, ne kemi diskutuar dhe shumë shpejt, po po zbuloj vetëm 2-3 çështje. Unë besoj që me ekonominë, përveç që i kam mbledh njerëzit e mençur, raport me zhvillimin ekonomik që kanë ide për ekonominë, kanë ide për menaxhim, kanë eksperiencë veçantë, ai mendon që bezom ekonomia, në veçantë do të jetë sa përket sektorit privat dhe aspektet të çështjeve sociale, kategorive sociale, nga se sektori publik më shumë apo pak rahatu po e quaj. Dhe e treta, unë mendoj që shumë rëndësi për të integrimet evropian dhe partneritetin ndërkombëtar. Unë mendoj që këto janë orientime të qarta për një lider, për një vizion. Brenda vizionit e tij ka hapësirë me dhënë mendim secili, vizioni nuk ka Bibla, Kur'an. Ka mundësi që plotësohet dhe jemi bindur edhe me partnerët tjerë që mund të jemi në qeverisin e ardhshme, do ta përplotësojmë njëri tjetrin. Mirë, zoti Kuçi, çka ka gabuar Partia Demokratike në këtë periudhë edhe pse zoti tha që ka qenë udhëhec i procesit të dialogut, çka ka gabuar Partia Demokratike bashkë me koalicionin në këto 2 vite që i kanë vënë ngërç procesit të dialogut, nuk e kanë shtyr tutje dhe natyrisht e kanë krijuar një raportërim me bashkinë ndërkombëtare. Shiko, unë kam pas dhe raporti nuk është bash i pëlqyeshëm as miqësor. Shiko, unë kam pas dhënë një intervistë më herët dhe kam pas me shumë respekt që e kam edhe mik personal zotin Veseli, nuk jo vetëm kryetar partie, bila jam afër më shumë se sa tjerë, por duhet të them, i kam bërë thirrje publike, sjellës si kryetari i partisë dhe si i pari i koalicionit qeverisës. Ndoshta ajo mirësia ka fundi po nga ajo mirësia njerëzore, shpesh ato e ka bërë që mos sjell më shumë si shok. Jo, ne mund të jemi shok, por këtu unë jam përfaqësues i partisë, ju
i Klanit. Dhe më thënë, këtu i kemi, edhe unë mendoj që këtu Partia Demokratike o desh mu sjell. E gabimin në skenën politike të Kosovës mendoj ka ndodhur në vitin 2014. Shikoni kjo logjika që mund vjen keq, sidomos për disa njerëzve që unë konsideroj edhe më të lexueshëm, edhe më tolerant, edhe njerëz që kuptojnë edhe lirinë, edhe demokracinë, raport me vijat e kuqe. Demokracia nuk ka mohim. Demokracia është aktivitet, është ide, është veprim, është ofertë. Se shumë leta, kush nuk do në më marrë me një parti politike, së merret hiç me politikë. 2014 ndodhi një politike i natit. Ajo politike e natit... Cili është ai moment? E blanit, momenti i blanit. Shikoni, kjo është sikur momenti që njerëzit, kur gjujnë shaj thuhet, nëse ka bën 1 milimetër, mas 1 kilometër gabim 1 metër. Dhe mendoj që aty ndodhe një gabim i politikës së natit. U fitu përshtypja që një nga ne. Nuk mund ta mundin Partinë Demokratike të Kosovës, e po bëhemi bashkë. Po nuk ka ekipet futbollit që duhet të bëjë 10 me mujt një ekip. Njëtë pat logjike dhe tash. E po të parazgjedhë, po bën 2 parti me antagonizma. Jo personal, se në këto personalin politikë si marrë fare. Me antagonizma, partia thot ekstremi djathtë me ekstremin e majtë. Dhe në Kosovë është bë politikë e matematikave. Në vitin 2014 ndodhi kjo. Pastaj çka ndodhi? Prej pritjeve të tilla ndodhi një koalicion tjetër që pastaj ishte pak sa i lënduar. Do të thotë logjika jon, stila do politikë që do të jetë në Kosovë. Ne mund të kemi simpati ose më pak simpati për një lider partije politike, për leadershipin e tyre, por për votuesin e tyre kemi respekt. Kushdo që vjen kuvendin e Kosovës, për mua do të jetë i pranueshëm. Me bashkëpunu, opozitë që do të jetë ai nuk i jep logjikën tyre. Ju keni pas gjithmonë respekt për lidhjen demokratike, keni vendos, keni miq, nuk keni pas fjalor të vrasë kur tjerë. Se kam përgjën fjallon i vrash me asnjëri. Po, mirë, po me gjitha të, ata kanë qenë kundërshtarët tuaj kryesor. Po, gjithë të që zakonisht, më të që normale. Po, e keni pas një lidhje të veçantë institucionale me Isa Mustafën dhe me tjertë. Por me gjitha të, lidhja demokratike, në një moment kur keni dalë për koalicionit, ju ka vu në listën e partive ku nuk bëhet koalicioni dhe nëse nuk keni armiqësor, atëherë jeni të pamundur për koalicion. Shikoni, unë mendoj që historia politike e Kosovës, 99 deri më sot, koalicione më të mëdha, më të shpeshta ka ndodhur Partia Demokratike me Lidhjen Demokratike. Dhe besoj që kjo është... Jo, zaten ato ka ndodhur gjithkohën, përveç 2 viteve. Dhe po e them, për Partinë Demokratike e Kosovës nuk ka marrë ai periudhë. Që unë po e them, nuk është turp as një periudhë. Dhe unë duhet të them po është në 2 marrëveshje politike, ndras marrëveshjen të parë ndoshta ku martuan. Nuk jam pishmon. Edhe që kem punu me ta, edhe me zotin Mustafa, edhe bashkëpunimin, du të them një fjalë shumë publike. Bashkëpunimi profesional, besoj tjetër dhe personal. Unë jemi bindur që zotin Mustafa më shumë e kanë respektuar njerëzit e Partisë Demokratike të Kosovës se sa njerëzit e partisë së tij. Dhe kjo nuk kemi bërë keq. Për hap këtë historia do ta bëja njëjtën gjë. Njëjtën gjë do ta bëja me Ramushin, njëjtën me Fatmirin, njëjtën me Albinin. Ne kur të hyjmë logjikën me bashkëpunu me dikën, nuk bashkëpunojmë mbi logjikën e kundërshtimit njëri tjetrës. Nga se kemi marrë përgjegjësitë përbashkëta, edhe kurdo që kemi bashkëpunuar, edhe me tash me zotin Hajredinaj. Ne jemi mirënjohës për punën që e ka bëj bashkë si kryeministër, për bashkëpunimin presim me bashkëpunu prapë në qeveri apo në pozita të tjera, por është pjesë e Kosovës. Jemi edhe në raporte personale me cilin do. Pra logjika çka do thotë? Nuk guxojmë ja lënë dorë partitë politike, edhe unë ftoj edhe Lidhjen Demokratike, besoj këto tjetër janë. Nuk guxojmë ja lënë dorë inaxhorëve. Shikoni, 7 tetori duhet me na zonë esull, po e përsëriti për herë dytë. Dhe 7 tetori duhet me na zonë me thonë çka do të bëjmë patutje. Ajo matutje do të kërkon bashkëpunim me gjithë ne, që jemi pak, edhe me partnerët ndërkombëtar. Mirë, megjithatë, unë thash e gjetë një mënyrë për të përgjigjur dhe për ta lënë Lidhjen Demokratike të paprekshme në atë diskurs që e ka pas. Nuk dëshiron që të jetë me ju në koalicion. Kur kush shtin me zër, asnjëherë s'e kem shtin me zër. Unë do të ishte absurde me thonë që dikush shtin me zër, por mos e harroni ne. Në 2007 ne kemi qenë fitimtar, Lidhjes Demokratike ja kemi dhënë presidentin. Në 2014 ne fitimtar, ja kemi dhënë partisë dytë kryeministrin. Dhe nuk ka diçka me zër, kemi bërë marrëveshje me vullnet, kemi punuar me vullnet deri ditën e fundit. Raportet personale kemi bërë bashkë. Edhe në kohën e ndjerit Berem Rexhepi ka qenë me vullnet, marrëveshja, edhe në KPA. Këshillin Përkohshëm Administrativ, kemi punuar bashkë për 2 vite. Kur gjë të keqe s'ka bë, unë mendoj që kemi bërë të mira për Kosovën. Pastaj kemi dalë ngara. Koha e garave, unë e kuptoj, fushata elektorale tenton me gjetë pika dalluese. Por po e them, qytetari i Kosovës, më shumë se sa me thonë nuk e du një parti politike, më shumë se sa me thonë e bëni vi, kuqës e të barë, çfarë dojnë për një parti politike, kërkon cila është oferta tyre për vendin, cila është oferta tyre për
ekonominë, cila është oferta tyre për integrimet, për partneritetin ndërkombëtar, për arsimin, për shëndetësinë, se sa më thonë e du se du dikën. E do se do dikën është çështje krejt irrelevante. Ato parti që në parlament do të jenë pjesë e vendimorës, qoftë pozitë ose opozitë. Rolin në demokraci luan se përket shpërndarjeve të detyrave, po cili do e ka rolin e vet. Mirë, Hajredin, kam një çështje që ka të bëjë me që ju që 3 herë po e përmendi të zgjuarit të esull me 7 tetor. Të zgjuarit të esull me 7 tetor realisht nuk ka të bëjë vetëm me ekonominë, por ka të bëjë me një ngërç të cilën e kemi me Bashkinë Ndërkombëtare dhe dialogun. Çka do të thotë për ty, për Partinë Demokratike, dialogu? Çfarë do të thotë marrëveshje ose rikthimin e afërsisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Brukselin, dhe çfarë do të thotë fundi i kësaj marrëveshje? Ku realisht është e mundshme dhe ku është e pamundshme refuzimi? Shikoj, para, e di që do të më marrin për titull për talet, po do ta them. Qeveria jashtme do të jetë në radhë parë qeveria e dialogut. Dhe mendoj kush do. Do më besoj që zoti Veseli do të jetë kryeministër edhe e din këtë. Dhe do të jetë i punëve tjera, por do t'ja merr hijen e punëve dialogun. Dhe mendoj kjo është bërë qartë. Edhe për proceseve të mëhershme, po edhe për deklaratave të Kuintit. Dhe besoj që kemi lexuar me kujdes para një kohë, nuk ishte besoj që nëse Kuinti jep një deklaratë do thotë ju bëni çka doni, por e keni këtë prioritet, mos harroni një fakt. Prioritetet për Kosovën, po edhe për vende tjera, i përcaktojnë qytetarët e saj, po edhe partnerët ndërkombëtar. E dyta, unë mendoj që është një moment që duhet ta përmbyllim çështjen e traktatit të paqes, unë e kam qytur me Serbinë. Para 4 vitesh. Pse po them këtë? Bindja ime e plotë është, herën e parë kam bën 2007, pas edhe një herë kam përsërit. Pse po them këtë? Ne kemi përfunduar procesin e lirisë. Ne kemi përfunduar procesin pavarësisë, por pa përmbyllur procesin e traktatit të paqes. Unë mendoj që ke problem me një konflikt të hapur që mund ta lëmë me Serbinë. Pse? Çdo gjeostrategji që ndryshon, dhe po e shohim që po ndryshon, momente caktuara, e rrezikon qendësinë tonë si shtet. E dyta, krijon pasiguri për qytetarin tonë. E treta, pasiguri për investitorin e huaj. E katërta, krijon tensione edhe në rajon. Dhe besoni që Kosova duhet të ndihet mirë kur një vend shkon Republika e Kosovës, vend tjetër me emër, dikun pa emër, dikun se planojnë. Dhe unë nuk duhet më shqetësu, e aq më pak fëmijët tonë që çka thot presidenti çek në Beograd, ne duhet ta mbyllim këtë kapitull. Dhe unë mendoj gjenerata lirisë, gjenerata pavarësisë e ka obligim. Këtu po e shti edhe veten, edhe cilin do që e ka për që mbi 30 vite në Kosovë, e ka obligim me mbyll këtë çështje. Po atëherë a je zgënyer për faktin se shumica e liderëve dhe jo vetëm liderëve, por edhe ata të cilët kanë narracion për dialogun thonë që të vijë momenti, një moment tjetër. Shikoni, këto momente nuk i kryejmë ne. Jemi të qartë, nuk jemi ne qendra botës, nuk i kemi ne qelësat e Pentagonit, nuk i kemi as qelësat e Brukselit. Ne jemi me fat që kemi një koncentrim më të madh të Washingtonit dhe të Brukselit. Në momentin kur është koncentrimi i tillë, çka e lutë Bashkinë Ndërkombëtare? Mos me pas hendek në qendrimin mes Washingtonit dhe Brukselit. Dhe kur në mes Kuintit në veçantë pse? Të dy palët, edhe ne, po edhe pala serbe do ta kesh përdorim. Nëse ka hendek, nëse ka unitet, ne atëherë duhet jemi të kujdesshëm kush janë aktorët e dialogut, aktorët vendorë dhe ndërkombëtar, dhe mendoj që të vendorë duhet ta fitojmë. Kemi përfaqësuesin special. Po e dyta duhet ta kem parasysh kush janë aktorët ndërkombëtar, dhe unë mendoj që është mirë që është një emëruesi, një emëruar nga SBA-ja, mendoj që BE-ja duhet ta lëjë rolin e vet, duhet punojmë që të mos ketë përfaqësues të Rusisë në këtë çështje, dhe këtë duhet punojmë partnerët tonë ndërkombëtar, se ne nuk kemi fuqi ta ndalim. E dyta çka duhet të kemi parasysh temat. Unë them temat e të kaluarës, që janë prej ato që janë më të zhdukurit, domët gjithë ato deri te suksesioni, duhet të kemi temat që kemi arrit me marrëveshje, çka do të bëjmë ato, dhe fundit do të jenë temat e së ardhmes, çka do të bëjmë me bashkëpunim ekonomik, tregtar, përfaqësim ndërkombëtar. Por krejt kjo duhet të mbyllet me njohje reciproke. Kosova i ka dy çështje që duhet më kërku. Njohje reciproke antarësimin në KB. Unë e kam bërë një dokument me shkrim që kryetari Veseli ka dhënë në maj të vitit kaluar edhe liderëve të partive politike, ma ka kërku kryetari dhe kam bërë me dëshirë, mendoj kryetari ka bërë një shërbim që e ka dorëzuar të tillë, dhe ndër tjera kam thënë që marrëveshja eventuale duhet të miratohet si rezolut në Këshillin e Sigurimit edhe në Këshillin e Ministrave të Unionit Evropian, që hap çelësin për 5 shtete që s'na kanë njohur në Unionin Evropian dhe hap çelësin për antarësim në KB. Mirë, për faktin që po thu që kjo qeveri është qeveria e dialogut dhe realisht është një lloj
Do të merret me punë tjera, por emri do të mbetet si qeveri. Kjo është çështja kryesore. Megjithatë, temat e cilat kanë bëjnë me dialogun janë taksa, pjesëmarrja në dialog dhe përfundimi i saj. Nuk ka adresim të tyre nga asnjë parti politike, ose edhe nëse ka të kundërtën e asaj që na pret në pas datës 6. Shikoni që ka mujt me ndodhe mirë në këtë periudhë, edhe pse mund të jetë, unë besoj shumë të liderët e Kosovës në raport me Serbinë. Dhe kjo mund të jem edhe ne, po unë besoj shumë, cili do. Kretë kandidat që janë për kryeministër. Shiko, unë i një edhe personalisht, që të gjithë në format të ndryshme një personalisht, dhe kam respekt për secilin prej tyre. E një edhe presidenti shumë mirë, kur nuk dyshoj që asnjëri prej tyre bën marrëveshje në dëm të Kosovës. Absolutisht. Mund të bëjnë një lojë politike që dikuj mund t'i duket se të më mirë nesër më keq, por marrëveshje në dëm të Kosovës nuk bën asnjëri. E dyta, çka mund të jetë që ju po e përmendni. Është bëhe mirë që është hek fokusi për atyre temave të zhagitjes, dhe është një moment, apo e zgjidhim krejt ose hiq. Dhe tani çka duhet themi? Taksa nuk ka problemi vetëm. Nuk ka problemi kryesor me Serbinë. Ne duhet me paketë. Republika e Kosovës, konsultim me partnerë ndërkombëtar se ne s'mundi po. Nuk ka problemi vetëm, po kemi kusht. Po shikoni dialogut. Unë po e them nëse kërkon Kuinti, Shebaja dhe Brukseli. Unë me qenë kryeministri i Kosovës sonte shkoj në Bruksel merr na vesh. Edhe për taksën për çka do tjetër. Asnjë ftesë që ma bën Washingtoni dhe Brukseli se kisha refuzuar. Asnjë. Prej studio tash isha nis më njëre. Dikuj mund t'i duket naivitet. Shikoni, as lojalitet, nuk ka lojalitet me partnerët. Kosova ka këtu me partner ndërkombëtar. Kosova qëndron me partner ndërkombëtar edhe kur s'na ka rënë keq kur kemi qenë mirë me Washingtonin dhe Brukselin. Kur s'kemi qenë mirë me këto, 12 ne jemi nda. Konferenca e Londrës nuk o mojt në Moskë. Shikoni, konferenca e Londrës o mojt në Londrë, besoj e dim. Kongresi i Berlinit o mojt, do thotë ne ta kemi qartë. Ne nuk kemi shpëtim tjetër, nuk kemi rrugë tjetër, s'kemi alternativë. Interesat kombëtare fati i madh ka qenë që janë të orientuar me perëndimin i vijmë ne ta mbyllim këtë kapitull. Pastaj të bëjmë të ecim krah kombëve të lira. Marrëveshja me Serbinë, jo që jemi në të ngarendur, na ka ngulfat. Në emër të anti-serbisë i kemi bulu dobësitë tona. Marrëveshja me Serbinë e zhvillon edhe demokratizon edhe Kosovën, edhe rajonin e shtensionon. Ne i vëmë sikletë edhe Shqipërinë, ne i vëmë sikletë edhe Maqedoninë nganjëherë, edhe Malin e Zi, s'po për Bosnjën që ka afinitet më shumë me Serbinë, po këto tjera takime të përbashkëta rajonale i vëmë sikletë. I vëmë sikletë në Bruksel. Në Bruksel neve nuk na presin si mund nuk kanë presi zavend kryeminist as kërkon. Si kryeminist po me emër. Në një institucion që ne kemi kërkojmë hynë në Unionin Evropian forma tjera, duhet ta mbyllim këtë kapitull. Unë mendoj e kam pas një prezantim për politikën e jashtme në Suedi dhe njerëzit që më kanë dëgjuar aty ka duk befasi qysh 4 lloj prezantimi ka njëjtë njëri yni. Ministri yni i jashtëm me 4 lloj po e quaj identifikime shkon në konferencën ndërkombëtare. Dikon ministri i jashtëm i Kosovës, dikon vetëm me emër, dikon pa emër fare, dikon të selon fare me hy. Dhe ne nuk guxojmë kështu. Mirë. A mendoni që ky proces do përfundon shkurt, siç thon? A mendoni që është aq i gatshëm sa zgjatja e këtij procesi më gati është definuar? Dhe ky definim i zgjatjes së këtij procesi do t'i vënë ciklet më njëherë mas 6 shtetorit, ndoshta edhe gjithë liderët të cilët e arrin një koalicion. A kanë mundësi të presin partitë politike për një koalicion, apo duhet ta bëjnë atë shpejt sa të hynë në një proces i cili do të përfundojë në janar shkurt, mars, ku diun? Shiko, ne do të punojmë shumë që me 6 shtetor vullneti i qytetarëve të reflektojë në rezultat zgjedhor. Prej 5 kandidatëve për kryeministër, 4 prej tyre kanë një background të autoritetit edhe moral edhe kombëtar që mund të jenë të denjë, po e quaj, edhe për një marrëveshje eventuale. Pastaj duhet të jetë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës apo kondemronaj dhe duhet të jetë presidenti. Këta 6 veta duhet të ulen 1 ditë, 2 ditë, 5 ditë. Ta bindin njëri tjetrin bashkë çka duhet bëjnë dhe t'i prezantojnë qytetarëve, pastaj me partnerë ndërkombëtar. Kjo nuk duhet lidhet shumë vetëm me qeveri, por identifikimi i temave të mëdha. Askush nuk mund të më thonë do të jem qeveri, po s'merrem me atë punë. Askush nuk mund të thotë më që do të jem qeveri, po këtu do të thirrë do të jetë në kip të unitetit. Përgjegjësia do të jetë me fuqi. Demokraci fuqi tjetër s'ka vetëm fuqia politike e votës. Ai që merr vota ta merr përgjegjësinë edhe për çështje të tjera. Tjera duhet të ndihmojmë, të jemi konstruktiv, por po e them ne. Unë jam i bindur që Zoti Veseli do ta ketë edhe autoritetin, edhe politik, legitimitetin demokratik, por atë që ka moral për backgroundin e tij, me udhëheq një proces të tillë, natyrisht me mbështetjen e gjithë të tjerëve. Por dialogu duhet të ketë adresë. Mirë, kur flasim për fundin e
e këtij procesi zgjedhor, po flasim edhe për një rregull politike që ka filluar gjithkujt i pëlqen në Kosovë, që për disa kohë zgjedhjet këtu e ka një standard, nuk ka gjuhë të urrejtjes, përveç një partie politike që del ndonjëherë nga kornizat e asaj që quhet fair play elektoral. Ma thuani si mendoni se do të përfundojnë këto zgjedhje me datën 6 dhe a do të ketë rikthim të atmosferave çfarë i kemi në region, për arsye që për një kohë gjatë në Kosovë nuk kemi pas kësi problematika zgjedhore. Unë mendoj që A u kriju një standard që ti beson që do të jetë i qëndrueshëm? Unë mendoj që morali i qytetarëve të Kosovës nuk i pranon të veprime. Dhe jo që jemi shumë burra të mirë, ne po skuqzojmë për qytetarëve, mi po të veprime. Unë mendoj që këtu në Kosova dallon pozitivisht edhe për Shqipërisë, edhe për gjitha vendet tjera. Një fjalor vullgar i vrazhd, kështu besoj që s'e pranueshëm. Pra qytetarin e ka disciplinu, do besoj që mirë. Edhe në backgroundet tona familjare, nuk jemi shumica që janë konfrontues. E dyta që mendoj, skena politike ka bërë një traditë mirë, sidomos partitë e mëdha politike. Kuptimin e konfrontimit të ideve, po jo të konfrontimit të do ta quaja më shumë se sa ide. E treta që është pashtu më rëndësi, secili prej neve, edhe në premtimet elektorale, e din që edhe mas datës 6 duhet me bashkëpunu me dikën. Edhe përvoja politike, gjithë neve që jemi, edhe këta 3 që kanë hyrë, e shohin që nuk përfundon jeta me 6 tetor, as nuk fillon krejt diçka e re. Aty do të jetë, unë jam i bindur që partitë duhet ta kultivojnë në radhë, por gjenerimin e të mirave pozitive për një vend e bën partitë politike, në kuptimin politik, po dhe gjenerimin e të këqijave. Edhe unë i ftoj partitë politike të mos jenë azil i mendimeve të tilla, i konfrontimeve të tilla, po përkundrazi partitë politike të marrin vendime të cilat njerëzit mund të jenë papranueshme. Nuk i amnistoj asnjë veprim të tillë, por duhet të tentojmë nëse ka ndodhur diçka më zvoglu dhe hera tjetër mos përsëritet asnjëherë. Dhe në fund a besoni që unë e di që do të thoni po a besoni që Partia Demokratike do i fitojë këto zgjedhjet dhe kë ka kundërshtar kryesor? Unë mendoj që Partia Demokratike e Kosovës do të fitojë zgjedhjet. Thash, lista e saj, barsi listës, njerëzit e kalumja e saj, premtimet që japin për të ardhmen, pritjet që janë qytetarëve, po dhe sfidat që të janë për Kosovën, askush më mirë se Partia Demokratike nuk mund të dalë në ballë. Kemi dhënë provat mjaftueshme që mund të dalin në ballë, dhe unë e them Partia Demokratike është lokomotive proceseve, i ka prirë mirë procesën në Kosovë, me Partinë Demokratike në krye o dalë mirë, edhe liria e Kosovës o dalë mirë, edhe pavarësia edhe shëndërtimi, edhe marrëveshja për paqe, edhe reforma tjera, rëndësishme dalin mirë me Partinë Demokratike, askush mund ta zhduk për skenës politike Partinë Demokratike të Kosovës. Ajo që ka të them është që rival për ne, po e quaj me respekt për secilin subjekt politik, po do ta shohim, unë mendoj që tani është nda skena politike në 5 vende, secili rival kuptimin asaj, po secili partner. Dhe nëse e keni vërejt Partinë Demokratike, asnjëherë nuk e shon shumë, as nuk e afron shumë. E rrim një partneritet dhe duhet sillemi. Partia më e madhe duhet sillet më së miri. Mirë, këtë në fund po bëj pyetje ndryshe. Nëse nuk fitoni, a do të silleni sikur partitë tjera opozitare të cilat kanë qenë, a do të përdorni gasjellës, a do të përdorni po themi gjëra të forta për shpërthimin e gomave, a do të bëni gjëra të cilat realisht e kanë karakterizuar disa vite procesin politik në Kosovë? Shikon, ne kemi punuar shumë që rrugën jo institucionale mos me legjitimu nga partitë politike dhe veprimet jo legale me vende institucione. Dhe unë mendoj që këtu Partia Demokratike është shembull për të mirë, njëjtë ka qenë edhe Lidhja Demokratike kur ka qenë në opozitë. Aleanca kohëve të fundit, pa të filluar se për ndryshe, edhe ata kanë qenë më ndryshe. Ajo që duhet ta them, Partia Demokratike edhe në vitin 2000, kur më zgjedhjet lokale nuk ka pas qëllë të tilla. Unë kam dalë në konferencë për shtyp me zotin Limë dhe i kem pranu. Unë duhet ta them, asnjëherë nuk do të bëjmë veprime që do ta dëmton Kosovën, qytetarën e saj, asnjëherë që dëmton kushtetutin, ligjin. Ne jemi parti politike institucionale, ne jemi parti politike që punojmë për Kosovën, cilin do rol që mund ta kemi, dhe unë po them që kur një s'ki shans me pa që do ta bëjë një veprim të tillë, po do të punoj shumë kur as Partia Demokratike, unë i besoj që nuk ndodh me veprime të tilla. Nëse kemi as ngrinë veprim të tillë. Atëherë, për fund po të them zoti Kuçi, se deri tash tu drejtova Hajredin, zoti Kuçi të uroj sukses në këtë garë zgjedhore dhe rikthim me Partinë Demokratike. Faleminderit.